Në Shkoza Kush, filloi një takim me banor kandidati i opozitës për Bashkinë e Tiranës Salim Kosova deklaroi se ka programe të posaçme për shtresat në nevojë. Janë rreth 8000 apartamente në Tiranë që nuk shiten. Atëherë Bashkia ka menduar se si të ketë një fond të posaçëm që këto apartamente, të cilat rrin bosh, po jo vetëm rrin bosh, po dhe biznesi ka nguros lekët vetë aty, të ketë mundësi që njerëzit në nevojë me ndërmjetësimin e bashkisë dhe me oferta që bashkia do bëj dhe menaxhimin e fondeve të saj, të bëjë të mundur që njerëzit në nevojë të shkojnë në këto apartamente. Janë 8000 apartamente, nuk janë pak. Kosova u ndal tek banesat sociale, të cilat sipas tij rrin bosh duke ngrirë dhe biznesin. Çfarë do bëjmë dhe me pagesat e ujit për ato që s'kan lek me hëngër bukë, jo më timazhe këtë. Kështu që ne do mendojmë ose kuota caktuar, ma leni ta zgjidhe këtë punë deri në fund, në mënyrë që mos jo mos futesh në burg, po si të ndihmoj kur s'kem mundësi me pagu gjë, sepse unë duhet të t'jap diçka aty që ti të më pagush mu. Si pas kandidatit të djathë për Bashkinë e Tiranës, çdo mbledhje e këshillit bashkiak do të jetë e hapur, ndërkohë që do të garantohet transparencë maksimale.